Gazetarët e ndjekim në pak çaste. Që opozitën ta trajtoj si armike. Nuk ndodh në asnjë vend demokratik që majoranca të kërkoj me ngulm të mos ketë opozitë në parlament. Është unike. Dhe këtë e bëjnë vetëm narkos. Vetëm regjimet narkos. Edi Rama dhe zonja 5 milion euro e doganave e urren opozitën. Kanë të merë opozitën. Ajo flaka e karrigeve i ka të merruar, sepse shohin që ajo flak mund, gjuhët e asaj flake mund të lëpin diku, nesër nga Surreli apo tek thasët e parave që ata kanë fshehur. Nda e urren opozitën. Ata që kanë vjedhur pronën publike, ata që kanë vjedhur vetëm si pas kontrolit lartë shtetit, po të referohemi, 10 miliard euro në këto vite, qajnë me lot krokodili pasurin e famshme publike të një karrige. E kuptoni me qëfar kemi të bëjmë? Këta janë, kjo është fityra e këti regjimi. Narko regjim, band hajdutësh. Dhe mendojnë se me kërcënime të tila, dhe duke shfryr duf dhe mlef ndaj opozitës, mund të intimidojnë opozitën. Kur nuk kanë për t'ja arritur. Ka mbaruar ajo ditë kur ata bënin që të donin me opozitën. Opozitën do t'a kenë për balë në mosbinje civile, me datë 7 në ora 18 në Tiranë. E gjithë Shqipëria në Tiranë mosbinje civile për t'i dhënë rrugë qeverisë teknike që kjo Shqipëri të shpëtoj nga qeta hajdutve, që Shqipëri të shpëtoj nga narkos dhe Shqipëria të rikthehet demokracisë dhe normalitetit. Deputetët që do të përjashtohen, 24 deputetë do të jenë nesër në parlament? Ju mendoni se deputetët e Partisë Demokratike do të njohin vendimet e narkos? Ne jemi përfaqësues të popullit opozitar, të atij populli që nuk pranon Shqipërinë narkos, nuk pranon hajdutët dhe qetën e hajdutëve, nuk pranon Alibabën dhe nuk pranon që Shqipëria të shpopullohet si pjesë e një projekti anti-shqiptar. Këto përfaqësojmë ne. Dhe ky popull na ka çuar për të refuzuar këtë lloj regjimi dhe ne do jemi aty. Nuk njohim asnjë vendim të as të narkos, as të veglave të narkos. Faleminderit. Ndoqem në pak